Izolimi i dy deputetëve të pushtetit për shkak të rezultatit pozitiv me virusin korona e kalon kuvendin pa shumicë të thjeshtë prej 61 deputetësh. Kjo ka hapur debatin për mundësin që kuvendi të punoj online. Ideja fillestare është që online të jenë vetëm deputetet e infektuar që kanë vendim për izolim, tregon deputeti Jovan Mitrevski. Znaci, ne si te pratenici, drugi te pratenici da može da rabotat su fizičko. Pra, jo të gjithë deputetët, të tjerat mund të punojnë me prani fizike. Ne tani kemi dy deputet që kanë vendim për izolim, megjithatë nuk kemi informacion se çfarë do të ndodhë me të tjerët në të ardhmen. Ja, nëse kanë pasur kontakt me këta dy deputet. Mos ndoshta në të ardhmen do të paraqiten edhe deputet të tjerë që mund të jenë pozitiv. Prandaj nuk udhdojmë të rezikojmë. Që e gjithë seanca të bëhet online duhet konsensus mes të gjitha partive parlamentare. Por tani për tani dy deputetët e infektuar të pushtetit në seancë do të marrin pjesë online, tregon për Televizion 21 deputeti Bëdisi Zetmexhiti. Këtë rast, pra, që mos komplikojmë, pra, mos i mundojmë pacientët që të lëvizin prej spitalit apo prej atje ku kurohen, domethënë të vinë në seancat parlamentare, ne ju mundsojmë vetëm këtyre dy deputetëve, pra, që në mënyrë online pra të drejtohen të jenë pjesë e parlamentit dhe të ushtrojnë detyrën për cilën janë votuar nga qytetarët. Kjo nuk kupton se kuvendit nuk do t'i mungojnë dy votat e shumicës, që të paktën të arrijnë votimet me shumicë të thjeshtë prej 61 votash. Kjo është edhe arsyeja pse pushteti insiston në seancë kuvendore online, shpreh deputeti i VMRO DPMNE-s Nikola Micevski. Jedinstvena pričina poradi koja što govorat e Arsyeja e vetme sepse e kërkojnë është numri dhe mbështetja e vogël prej 62 deputetësh, më e vogla në histori, që e ka kjo shumicë për formimin e qeverisë. Kuvendi në bazë të kushtetutës dhe rregullores punon në seanca parlamentare me prani fizike të gjithë deputetëve, ndërsa jemi të gatshëm të marrim pjesë dhe të japim mbështetje të plotë, megjithatë për zgjidhje ligjore që me të vërtetë do të thotë përmirësimi kushteve, përballje me pandeminë, rritje sigurisë ekonomike dhe e qytetarëve, e jo të sillen ligje të caktuara që japin mundësi për vepra korruptive. Edhe opozita shqiptare shprehet se do të mbështesin ligjet që do të përmirësonin krizën që sjell pandemia. Por deputeti i koalicionit Alternativa Alianca për Shqiptarët, Skënder Xhepi, thotë se për të gjitha këto do të duhet të ketë kompromis pushtet opozit. Janë kundër që parlamenti të kaloj tërsisht online. Çështja e rëndë ekonomike sociale që vije si rezultati i pandemisë është demos të i kalohet me masat e ndërmarrëve. Megjithatë, për këto masa duhet të ketë kompromis dhe konsenzus mes të gjitha subjekteve politike në kuvend. Ideja online gjithsesi e vdes demokracinë, edhe në këtë rast ne nuk do pajtohemi asnjëherë të ketë seanca online. Ka pas të sëmur, ka pas me pasoja ndeshje, nuk e di çfarë rastet ndryshme, po me gjithatë ato kanë ngelin në spital, kuvendi ka vazhduar punën. Drejtori i Qendrës për Shëndet Publik, Aleksandar Stojanov, ka deklaruar për Agjenci Nacionale të Lajmeve se asnjë deputet ose i punësuar në shërbimet parlamentare nuk do të shkojë në izolim për shkak të COVID-19, pasi është njoftuar se dy deputet dolën pozitiv me virusin. Televizion 21 u përpoq sot të marrë qendrim nga kuvendi se si do të vazhdoj puna më tej, por tani për tani nuk ka përgjigje.